Miq, përshëndetje. Kam që në paradite që dua ta ndaj këtë video me ju, sepse na ka ardhur një super produkt, por duke qenë se ka qenë shumë fluks, nuk kemi mundur të shpërndajmë thuajse asgjë në story nga produktet e bukura që kemi sjellë sot. Është ky xhup në trajt paliçete, vjen në masa 3, 6, 6, 9, 9, 12, 12, 18 muaj. Është komplet me push nga brenda, është i hapshëm me dy zinxhira, pra që juve mama ta keni sa më të lehtë për t'ja veshur bebushit ose bebushes tuaj. Kemi këto 5 dizajne në gjendje. Është edhe me kapuç për ta bërë atë sa më të ngrohtë edhe të rehatshëm edhe praktike për mamat. Kjo lloj tutine ka edhe dorezat e veta, nuk i ka të ngjitura, edhe këto si tip çorape, papuçe, çfarë ta quajmë. Vjen në këtë ngjyrën gri të lehtë, shumë të bukur. Vjen në ngjyrën e bardhë për goca me këtë macen, ndoshta se se kuptoj çka ka që është, po gjithsesi është një arush shumë i bukur. Vjen me këtë ariun e vogël këtu për çuna me syze ngjyrë boqe, vjen pinku i gocave dhe bezha po për goca. Gjithsej janë 3 dizajne gocash, 2 çunash. Ju sugjeroj të nxitoni dhe e kam seriozisht këtë gjë, sepse janë vetëm nga 2 seri në gjendje dhe kushtojnë 25.000 lekë, 25.000 lekë copa. Nuk besoj se e gjeni diku tjetër më lirë. Kështu që nxitoni ta përfitoni. Faleminderit!